Faleminderit. Tani un kam një pyetje. Si është më mirë, të jesh ujk apo të jesh dele? Ujk. Ujk, po jo si ujku cerikut, si ujku balsit. Nuk e kam lafin për ato. E kam lafin për ujk në jetë. Do me dhe se të ndodh të gjendesh në situata ku shpeshherë të duhet të zgjedhësh. Të zgjedhësh të sillesh si ujk apo si dele. Për shembull, ça dua të them me këtë? Vete për shembull te gjendja civile. Vete atje dhe atje është një zonjë që të thotë: ti aty do presësh çik ti fshatar, me ty e kam. Do presësh çik për atë çeftikatën se do ikit do atë drekun. Do drekoj. Tani nëse ti zgjedh të bësh dele, i thua: po zonj, pa tjetër, ju bëftë mirë dreka, unë këtu jam, këtu m'kini mua, po ju pres. Dhe ikën pi 2 orë kafe si shkërdat, ndërkoj që ajo kush e di ku niqet. Në vaqar me shumë mundësi, po. Tani nëse zgjedh të jesh ujk, do të jesh ujk, o vllai, thua asaj këtu se të qiva mi unë për lesh koke, pje mua qeftikatën këtu se i luaj ta fenë. Dhe ajo ta jep qeftikatën, ta jep se ajo thot ky është i çmendur, kush e di çfarë bën. Nuk e them këtë që të veni nesër te gjendja civile me hun dorë si Fifi. Jo. Po ama e them që mirë është të tregohesh në një rujk. Po në njërë është mirë tregohesh dhe delore. Për shembull, ishte një këshurir im që është këtu, respekte, e përshëndesim. Ishte në trafik, po ikte në mëngjes për punë, i vafri. Ishte vonë, si jemi të gjithë në mëngjes. Para ti ishte njëri që i kishte bllokuar rrugën, u hap jeshilja, ky s'po ecte. Të gjithë ikën vetëm ai nuk iku. I bie borijes normalisht. Ai del nga mjeti, nxjerr biçakun dhe i vete te xhami. Kujt i bie borijes ti e ti qit jam iun, i thosh, dhe unë të vrasë mu këtu, të therë të bëj atë, të bëj këtë. Tani nëse kushuriri im do ishte treguar ujk, sigurisht që do në nderon të fisin, po ama sot do t'jani pilafin. Do kishte të shtatat. Shqyqysh zotit i thiri mëndjes, se mbajti përndia dhe u tregua dele. I tha, vla, më fal mua, më fal po mrat fikte, mu shu kokat e timoni. Edhe boria rapadashje. As këtë nuk e them që të tregoj një dele, ore. Se, e mira ashtë të alternojmë, er ujk, er dele, er dhelpër. Për shembull, mua më ndaloi polici me 120 në autostradë. Isha skter, isha për eqje patente, për gjop, të ratzezat. Erdi te xhami dhe mi listoi 1 2 3 4 5. Po mendoja si të sillem. Tani nëse unë do sillesha si ujk, dhe do t'i thoja, ç'a bën ti, po ti kujt më vë gjop? Mua, po ti më nje mua, po unë dalte ngopi, jam i famshëm. Do bëja si Bëri Arjançani te video. Do më kishin bër bolori dhe mua ashtu. Po mendoja të bëj si dele, po të bëja si dele, më duhej ajo patenta. Më duhej ajo makina. Nuk mund të rija 6 muaj patë dhe u kujtova. U kujtova që në xhungël miq ka dhe dhelpra. Edhe u kujtova që kjo dhelpra në xhep kishte një 50-çe. Të pasyer fare. Ja fus në mes të letrave dhe i them shefi, këto kam janë të fundit, s'kam të olla, ç'a të bëj? Ky e pa, o 50-çe tha. Edhe iku. Sa shumë, a që iku, ngella pa ngrem, pa pirë, dersa të vi roga. Kur këj vinë, më jep letra dhe më thot, që ka të bërna, ap letra të unë, ishte një zeqe. Më kishë këthyre kusurër, e kuptoni? Më tha, na këto se sriburi pa lekë, sa ta që të kesh në i lekë në gjepë. Nuk kam për të arruar kura të robë zoti, e falenderoj pa masë. Kështu që, er ujk, er dele, po vetëm lepur jo. Së shmirë t'i është lepur. U treguan shoku im para cakosh, po kthej për shpinë në 2 të mëngjesit dhe shikon fugonin e policisë. Qa bëri, iku me vrap. Gërë me vrap, vrapa ta, në një kthej se zunë dhe kanë bajtur qere kore avadan, vetëm fut e bjerë, kap njëri merë tjetëri. Eran dhe kontroluan, basi eran, dhe nuk i gjetën asë një gjenë gjepa, asë bara, asë viza, asë droga, asë gjë, la fare. Edhe i tha, po ti e la pse bredh me vrap? Po kota, nuk e se di, u panikosa. Nuk e di, tha, shikoj polica dhe kanë frikë. Që që duhet alternuar, tani ne njerëz jemi, po herë duhet cilemi dhe si kafsh. Se në gjungël jetojmë, duhet të ambientojmi, që atë bëjmë. Kaq, faleminderit. Faleminderit.
Bua, po. Mi apshi cigare? Jo. Jo. Në moj cigare. Mirë vetë që turprodhesh sytë njerëzve, mo më turprodhe mua. Do t'a lë, nuk pi më për kohë këtë ndë. Mirë. Është ere fundit që unë pi duan. Do t'a lë. Biles, e kam lën. E kam lën, po. E kam lën blerjen. Nuk blej më pitë shokve. Pitë grej. Po që ky është api parë. Të lësh blerjen. Unë kam filluar ndihem edhe më mirë. Të pak të ngshu ekonomikisht. Jam më mirë. Më mirë se grej. E dini si e kam nisur unë cigaren? Jo. Ja ta dish tani. Si e ka nisur gjithë njerëzit? Kot olla për pordh. Kot. U bë 10 vjet që pierdh. Kështu që pi duan pa pushim. E kam nisur me një shokun tim në gjimnaz. Ishim në gjimnaz ditë e parë shkollës. Gjë e parë që bëm para se të blinim libra, blem paqet, çakmak, u paisëm. Që të ngjanim si gango, mos të ngjanim kështu, mos na vinin dorë. Se në Vlorë ta dini 16 vjeç po spive duan jepet e rast. Të dhunojnë. Nëse fillimi duanit ka qenë shumë intensiv, e pinim edhe s'kishim të ngopur, kënaqeshim. Mezi prisim të diej që të pinim duan. Na ka kapur një herë vllai këtij shokut në lokal, kishin 8 orë. Ore 8 orë pinim vetëm cingar. Ishim bërë 2 verdh, 2 kafe, 4 baqeta. As çakmak s'kishnim, ndizim me saldim, pi një, ndiz një. Ishim mbështetur kështu te njëri tjetri dhe erdhi ky na pa që ishim shakull, na bleu na i sanduiç, morëm veten se po na bidet fiktore. Edhe tani që janë bërë 10 vjet që un pi duan, dua ta lë, po se lë dot. Se lë do të dhe mendoj se kjo punë e duanit është si puna me gruan. Po, respekte edhe njerë. Okej, okay, do vdes në basë kësaj. Është si puna me gruan që me dhe me këti në filim je i lumtur, do të martohesh, i propozon vetë. Në basë 10 vjetësh kur të ka bluar komplet nga përbrënda dhe do të alësh, se lë do të më. Nuk e lë do të më, la je bëri varur. Je komplet i varur. Qa ka, ka në ishë do t'a lëri? Okej, okay. Unë për vete kam tentuar shumë erë t'a lë duanin. Jam futur njerë në stërvitje boksi, vetëm që t'lija cigaren, të meresha me aktivitet fizik. Dy javë nuk kam pirë asë një duan. Më plaqë që në sytë po u gjenjej. Asë një cigare, vetëm stërvitje, palestër, boks, dieta, gjëra. Një ditë në stërvitje më qiloj njëri me grush në undë, më ra gjak, kuloj gjaku, se kush tha ty pinë duan se të qetson, që e ngë të mortë jam ase a, piva një, piva dy, piva tre bashjeta atë bas dite. Kam pirë dhe për ato dy avët që e kësa lënë me demek. Ure, pi para dite, vetën bas dite në shpi, bëhem bishmënë, të more, po pse pi duan në buridheu, qa të shion të duani, marë paketën e ledzoj, pirë e duanit mund vrasë. Që këtu të thot vete, la mund vrasë, ti e pi dhe flape, eth, e lash, spime. Bas 10 minuta është filloj kruem. Më ha për brënda, duat ndez një duan në la. E marë atë paketën e ledzoj prapë, heu, po këtu pirë e duanit mund vrasë, thot ala, se desh e lam. Thot mundore, nuk thot të vret me 100%. Ska, nuk ka siguri. Kështu që, hop, e ndezë edhe një slims. Janë thënë, për cigaren janë thënë shumë shpreje, shumë aforizma, shkrimtari kanë thurur vargje cigares. Për shumë, Mark Twain ka thënë që unë e lë cigaren kur dua. Është një gjë që e kam bërë shumë erë. Për shumë, Gëtja ka thënë që një femre mirë, një bire ftohtë dhe një cigare aromatike, ka që duhet njeriu, ka që shjeta. Ndërsa Resuli te lagja ime, gomisti lagjes, ka thënë, duani mbas bukes i dhipi mbas lufte. E të mendosh që Resuli s'ka qenë as luftë, dhe, është bën kot aforizma si Gëtja. Po, vari lesh Gëtës dhe Resuli, të unë them që duhet lënë. Duhet lënë, dhe, se nuk e di për ju, qaf pa që vetën, po unë për vete do t'a lë. Do t'a lë, e lash biles që tani e kam lën. Se ku e kam lën? Nuk e di, duhet a kem lën makinë. Do mi apshe një tjetër? Ropsh, falim derit.
Faleminderit. Tani do flasim pak për banalitetin, si që pat këtë mbyllje. Se ka shumë komente që neve na thonë jeni banal, jeni shumë banal. Tani e kanë vënë që jemi banal. Edhe ne nuk është se emojmë, re jemi. Po pse kush nuk është? Nuk je banal ti? Jeni qik. Po ti, kush nuk është banal? Do me thënë, dikush që nuk është banal, qa mund të thoi kur i umbin 100.000 lek? I umbin 100.000 lek. Qa mund të thoi një njeri kulturuar? Në momenti që zbulon që si ka ma ato 100.000 lek gjep. Mos dreqi e mori qfar që kjo fatkesi që më ndodhi mua. Kush e thot këtë edhe? Të gjithë do thonë, pytë qif sa arop. Njerë s'kisha unë 100.000 lek më umbën edhe, njerë. Nëse do t'indanim njerëzit në dy grupe, do kishim ata që shajnë, dhe këta që shajnë, ata që shajnë, po vetë thonë ne nuk shajnë. Jo, nuk shajnë. Puna është që të gjithë janë banal. Po jo të gjithë e pranojnë, jo të gjithë kanë guximin të thonë unë shajë, dhe unë për vetë shajë. Unë jam banal në rastet e caktuara. Nuk është, mjaku jam, nuk ka vdekur. Nuk është turp të shash. Turp bashkur të qiesh në bëth. Okej. Tani, të shash do me dhënë të nxjerrësh dufin, të nxjerrësh atë sikletin që ke, atë emocionin që ti po e përjeton ashtu, la do të shash, duhet të shash. Nuk ka se si në situata të paparashikuara, ti të jesh i kulturuar dhe të ruash atë edukatën e familjes. Nuk ka se si, për shembull, ty të kalon makina edhe në mes të rrugës, në mes të natës, në mes të iqit, qa do thuash, o bobo, çfarë që kjo ndodhi që më ndodhi mua në mes të natës. Kush e thot të ma bjeni ta pudhë mbalë? Të gjithë thonë, e po piqke së mës, për mua këtu më la makina në mes të natës. Po, ose, për shëmbull, thonë, na kishë ca komente që thonë, ore, ore, qarë bënjë, mosani ose aty ka femra. Femra ka ore, s'ka alien. Pse femrat nuk shajnë? Po pra, këta që thonë këshu jam i sigur nuk kanë dëgjuar kur një muhabet mes dy shoqeve të ngushta. Marim një situatë ku dy shoqe po qajnë në allet se njëra ka kapur burin me dashnore. Si do t'ja thoj duke qenë e kulturuar, pa përdorur fjalë banale, si qartë i thoj? Ka pa bashkëshorti në Vjollca, bashk me një zonjush të këpo bënin mardhënje seksuale. Kush ja thot shumë? Dhe jo, ajo të dithoj, po qishin Vjollcë! Po janë të sist me dhëm Vjollcë! Dhe jemi realistë. Ose erë pasere thonë, po mos shani se ka fëmi. Dakordja, këtu nuk duhet këtë fëmi. Fare. Ne biles u themi që të dera, ndodhi erë në galuar, erë një burë me një fëmi 7 vjeqë, i thamë, nuk lejohet sepse ka fjalë banale. Plasi roçka mua thaj dhe vajti ullë tavolin, bashk me djalin, po pini bira. Nuk kënaqë shumë, qërë të bështë, qërë t'i thuash? Problemi është që njerëzit turpërojnë nga këto lafe dhe pista vetëm kur janë shqipore. Se kur janë anglisht, së është problem. Shofin filma, dëgjojnë këngë, fuck you, fuck you, fuck me. Së është fare problemë, fuck you, ah, fuck you, sa bugur e tha, qeshin, gnashen. Po i këshiu, pëse është problemë? Më falë, është shqip, është e përkëthyër. Nuk ka pse, nda ju në themë që nuk ka nevoj të bëjmë hipokrit. Të qeshim kur është anglisht dhe të naskuqen faqet kur është shqip. Kaq, është thjeshtë. Faleminderit gjithëve, jeni shumë kardera. Allah. Faleminderit. Si jeni njerë? Mirë. Ore, qa bëhet kështu filluan shirat? Erdi dimri, urit në qmimet, si dha grej, gazi, energjia, buka, të radha.
Po ali jonë mi madhë se varulesh tyre. Ali mi madhë është që na umbyll Facebooku të martë, na umbyll Instagrami, Whatsappi. Si e përjetuat? Se kesh, shumë kesh, iku me një shutdown në këthujem 2002-shin, e kuptoni? Direkt. Shumica e këtyre blogerve, influencerave ngelen pa brek. Do me thënë, pa brek mund të ishin se kush u kanë bajtë kandilin, po ngelen pa brek dhe sensin pa pun, pa lek, pa gjë. Po ky shutdown mua personalisht më bëri mirë se më bëri të mendoj. Kisha kohë që nuk mendoja realisht. Më kishte dhënë trurin ndryshk. Se njerëzit mendojnë në kohën e lirë kur s'kan ç'a bëjnë. Ulen, mendojnë, analizojnë. Tani s'ka më kohë të lirë, la kush ka më kohë të lirë sikur ka dal Facebooku. Të gjithë janë duke u fut Facebook, në Instagram, duke bër scroll, scroll, shifnoj byth, bëjnoj like, shifnoj byth, bëjnoj like. Dhe nuk ka më kohë të mendosh për gjëra që realisht duhet të kushtosh rëndësi. Nëse unë po mendoja për këtë punë, për të mirat dhe të këqijat e rrjeteve sociale. Se ka plot, ka shumë të mira realisht. E mira e parë është që shumë njerëzve u ka dhënë mundësinë të tregojnë atë që din të bëjnë, aftësitë e tyre. E keqja është që i ka demoralizuar po këta njerëz ëlla. Të njëjtët. Si ka mundësi do thonë ju, pse? Për shembull, ne kemi një shok fotograf. Ai bën foto shumë të bukura, është, e ka pasion, e ka qejf. Disa nga fotot ja ka bler Getty Images, e kuptoni, aq lart është boti. Ama edhe në Instagram merr 7 like, qame ti 8. Kemi dhe një shoqe që i nxit bën foto bythës merr 8000 like. E kuptoni kur e bën bythën me çokoladë merr 10000. Është depresionuar komplet ai fotografi, s'ka faj. S'ka faj se ajo s'bën asgjë dhe ka 100000 follow. E kuptoni pi kafe tër ditë, sa në një lokal, në teatri pi kafe, pi shisha, 100000 follow. Ky boti ngeli me aparat në krah, sa në Thes, sa në Vjen, më thot mua pres orën 5 të mëngjesit unë të bjeri qik muzgu, se bëj foto të bukra. Pirth në të. 7 like. 7 like, ore, qa me ti 8. E kupt, asu nuk i bëj like, i bëj asaj në zirë bythën. Po tjetra, më përpara, kur s'ka pasur rrjete sociale, kur kishim një jetë tjetër dhe rinim në lagje, çdo lagje ka pas në një cëmur, në një qyryk. Në një ujk, në një që e njifje vetëm ti dhe banor dhe lagje stënde. Sot qyryk të lagjes kanë nga 100 kë, la kanë nga 200 kë. Pse ka 200 kë këj smuri? Nejse, të gjithë, gjithë ta cëmurët kanë vajt me 100 kë, 200 kë, iftojnë në zone lirë, në opinione, japin, flasin për çështje politike, për çështje ekonomike, flasin për gjëra ndryshme. Po bra, dhe e gjithë... Dhe e gjithë kjo gjë fal Instagramit. Dhe e gjithë kjo gjë ka ndodhur shumë shpejt. Ka ndodhur në 10-15 vjet. Mbaj mend kur unë isha në gjimnaz, sa doli telefoni par me touch. Doli, domethënë doli në Vlorë, se në bot kish 10 vjet kish dal. Në Tiranë kish 5 vjet. Që ta dini të gjithë në Vlorë, gjërat vin 5 vite mbas Tiranës. Se kuptoj pse valla se një rrugësh, ja ku është bërë autostrada, duhet vinte. Po nëse tem tjetër. Edhe donte të blinte telefon një shoku im dhe më thot Omar si të blej një telefon me të cikur. I thoshim me të cikur taçit Vlorë. Po ti burdallaj i thashim të blesh telefon pa butona, po çish ky telefon, është ky pa asnjë buton, ku do e shtypësh? Alla ku? Ku do e shtypësh? Blir Nokia. Dhe bleu Nokia, është akoma me Nokia me dritë edhe sot. E di se këta telefonat me taç ç'bëjnë. Për fajin tim normale, kuptohet. Po që dua të them që njerëzit janë kanë frikë ti presin gjërat e reja, i shofin me mosbesim. Ama kur i përqafojnë, kur bëhen bashkë me to, nuk rindot më pa Facebook, la pa qik Instagram. Për shembull, prindrit më përpara nuk të linin të hapin Facebook. Sot prindrit kanë nga 5 Facebook-e. Plaka ime ka fanpage thënje të mençura. Ka 17000 follow. E kuptoni? Po që... Edhe ai, plaka ati ka. Na bënoj shërë. Nëse dua të them që të gjitha këto ndryshime njerëzve u duket komplet absurde që ti s'ke njini ju në njëri që s'ka Instagram, që s'ka WhatsApp, që s'ka rrjete sociale, ë? Një unë në fakt është një këshuriri im, ai nuk i plas trapi fare për të rrjete sociale, foton e fundit e ka hedhur në 2017-ën. Sa një ditë më tha një shoku, "Po Andi Ron më ka vdekur, ore." Pse Ron, ashtu që çdo ditë thash, "Pse? Po çfarë bën ajo burrë me jetën e tij? Tha asnjë foto, asnjë post, asnjë story." Po punon Allah i dha shion jetën, çfarë të bëj? Po ku shion jetën, se kemi parë, se kemi parë.
Duhet me pa tjetër të shikojnë çdo gjë. E, imaginoni dorë për shumë të rosh pa Instagram, pa WhatsApp? Jo. Njerëzit nuk e perceptojnë më këtë gjë në 2021-in. U duket absurde se si mund të fokusohesh te jeta jote personale. Dhe ndërkohë që unë bëja këtë analizë, tring, ja bëri WhatsApp-i. Erdi sinjali, u futa në Instagram dhe fillova po bëja prap like bythve. Edhe atyre që su bëja dot kur kishte rënë. Dersa më zuri gjumi. Kaq. Faleminderit. Tani, unë kam një pyetje para se të nisë. Sa nga ju janë të martuar, çift, të lidhur, këtu, he? Herë për tisë, sa? Paska, goxha, po. Po ti shikosh me vëmendje duke nisë e keni ardhë të gjithë me gratë. Me thënë, si mund të jesh i martuar, he? Pas ke ardhë me grua, normal e las, të vëfaj. Si mund të jesh i martuar dhe të vish diku vetëm, pa grua? Nuk ka shanse, nuk do. Maksimumi, po, mund të vesh në i kalqeto që ka vetë Manola dhe dihet që s'ka fëmra tjera. E ajo do rije qetë në shpi. Tani, unë bashkë me qunat, kësaj fenomenit të gruas, i kemi vën një emër, i themi Luga. Luga, si Luga që a gjellë, po pse Luga? Luga se të vjen kokës, të vjen ding në çdo moment që ti se pretë, do me thënë. Fillon ja merë dorën, fillon e pret, e di, unë për shumë dorën, 7 më bje luga, i ke shpi. Është shumë e koklavitur kjo qështja i lugës. Unë për shumë la lugë shpesh, turpë është a themi këshu apur sy tërve, po a shpesh. Isha të djelen e kaluar me lugën. Dollëm, unë ngritëm në mëngjes, pim kafe, vajtëm më ngrëm drek bashk, tër ditëm bashk, dhe ndarë kësash takoj qikë quna dhe latë, pinoj cigaret, binoj mua betë qunash. Sa i thash që do t'akoj qunat, undes Ulliver, undes e la filloj, qa do t'akoj qunat, po pse të djelen, po ne të djelen rin bashk, po bashk, eh? Po bashk. Po bashk më jemi, kemi tër ditën e ditës bashk, tra mi gjezin darë, ti t'akoj qik qunat, mirë, ik, bëj qa duash. Kjo është fjalia ku ty të duhet të ndërmarësh një veprim, të zgjedhësh. Me kujdes, se duhet bësh kujdes çfarë zgjedh. Të zgjedhësh ti nështrohesh lugës dhe të lugosesh, apo të ikësh. Se fundi ajo po të ishe ikë, tha Allah tani. Kështu që unë, miqtë e mi, nuk ika. Nuk ika, jo se s'doja t'ikja, ore, nuk ika se s'doja t'ikja. Do lugosesh, a dijeja o punë. Tani, kjo punë e lugës, është luga është me nivele, është me gradim. Nuk është tërkohë njësoj. Për shembull, kush sa po je lidhur, është kështu, thuaj se nuk ekziston fare, është lug çaj, është lug e vogël. Pse? Se ti do dalësh, do pish kafe një herë në javë me të, do mballosesh një herë në javë në një hotel, maksimumi në një mesazh do 2 orë ça bën si jem ka marr malli, po që këto janë zgjidhur, mund t'i çosh automatike, i çon celularin. Smartat. Kur ka kaluar një vit lidhje, këtu luga fillon merë formë, miqtë e mi. Po, bëhet garushde. Ti duhet jesh të faze garushde, s'bashme mua. Tani, mbaj mend, më ngriti njerë luga nga gjumi në 2 natës, orë, dora 2 natës, u po flia. Qo, që këti duke më pizkuar, thashu në internet. Jo, tha, sa follow kishe në Instagram dieti? Di unë la sa kisha ora 2 natës. Kishe 228 e di unë. Sot ke 229. Kë ke shtuar mizerie? Të di unë. Talesht i tani, di unë kë kam shtuar i tash ora 2 natës. Po i ke më lërat, fle. Dhe ndërkohë që ajo më bënde mua presion psikologjik, scrollon të Instagramit dhe gjende kë kisha shtuar unë, dhe në një moment flap ma këthen. Ja, kë ke shtuar. Nga profili i Mia Khalifës. Qartë i thoja unë i ziu. Qarë ti thoja, kjo është një gazetare, është gazetare arabe, mo i thashe kemi marë për ta dubluar. Do ta dublojmë si as bullarin, do ta bëjmë të famshme. Po qeshin vetëm çiftet, normale. Sepse kur je beqar, këtë gjë nuk të duket absurde se si një femër mund të arritë të kontrolloj ty që je goxha burë. Të duket që di e madhe. Kishim një shok, ne?
thoshte gjithmonë, unë të katan, disë e munë si ty, të vete unë në shpi kur do gruaja, ja, unë do vete në shpi kur do më doj trapi mua, thosh. Është fijuar i ziu dhe nuk e kemi parë më. Vete në shpi kur i do trapi gruas, se e marim telefon na del gruaja na kështënon, qarë të bëjmë? Tashti, ku jemi? Ku jemi? Te gjyshi? Gjyshi, po. Tashti, unë mendoj shpesh. Mendoj dhe zakonisht mendoj në supermarket. Po pse mendoj në supermarket? Po qarë të bëjë, la tani, vete të bëjë pazar me grua një detyruar, tre oresht, dhe ndërkohë që ajo shikon datat e skadencave të ushqimeve, ku është bërë, pse është bërë, me qa është bërë kosi, unë mendoj. Dhe po mendoja për këtë temë. Po mendoja, si mund t'ja shpjegosh një burri me namuz, se si jemi katandisht në burrat e sotën pa namuz? Si ti thua shala, burrat atere venin shpi, i priste gruaja me legend u lande këmët. Sot vete burin shpi, me legend e pret gruaja, po i thot ndërqik robat. Ti që je burri, e kupton, duhet ndërq robat. Burrat atere kishte lezetela, nuk e ani një gjell dyer, zbën e vaki. Sot bën fasulje gruaja për 3 ditë, duhet i thuash falemderit 3 ditët, lumshin duar 3 ditët. Shëndet. Ja bënde gjyshi im, burat atere njerë flisnin të keqen babua. Po, babo, i thash, po sot flasin am gjezin darë, po kush i dëgjonë, si pjerë njeri. Që kuptim ka, ko që fletë. Falinderit. Falinderit. Tani, puna është që unë e di që shumë gra këtu do thonë, na ore ti, shakarist, se burra duhet të ndihmojnë gratë në punë të shtëpisë. Normale, është mëse normale që burra duhet të ndihmojnë gratë me punë të shtëpisë. Po me punë të burrave ama. Në me dhënë duhet të ndrojnë noj fishek dere, noj lamë, të mbajnë pultin, ngrën këmët kur pastron gruaja. Jo të lajnë nene, të lajnë tapete, thani, se s'ka lezet, u bëm gazi botës. Se, jo përgjë, po me punët e makinës, kush do meret, alla. Se gratë ditë vetëm t'ja ipin. Në njëra tek tuk edhe të angasi, po, ama kur i lënë rrugë marit telefon burin, i thonë, me la mua, qartë bëj. Që që prandaj, unë jam shumë indinjuar për të temë, dhe dalë këtu të shop pas ka shumë bura, të mblidhemi, ore, të mblidhemi, ka mundësi të mblidhemi, të mblidhemi, të qojemi bashkë gjithë sa jemi, të dalim, të pyesim gratë njerë, po në landë protestojmë, po në landë. Pastaj dalim proteste, nuk shtyhet më kështu edhe tani, është turp. Kaq, do ngrihemi, i ditë. Tani jam unë vetëm, do t'ju flasun. Unë realisht e kam pasur ëndër, e kam pas fiksim të bëja këtë që jam duke bërë tani, me qunat, me ju. Mirë po kush të linde ta bëje? Kur i thash plakës që dua të bëjmë aktor, me erdi shapka ballit nga dhoma tjetër. Jo, tha ti do besh ekonomist, se kemi njerës ta do të regulojnë dhe futesh punë kur të baro shkollën direkt. Unë matematikë bryllë, zdija të mlidhja, numëroja me gishta. Nejse, vendosa të bëja gjënë më të mirë që mund të bëja mos ti të gjoja. Vajtat e teatrin Vlorë, Kongurova, më morën, kam bërë gjithsej 3 shfaqje. Janë dhënë të 3 nga 30 herë se cila, pse mora në i lekë, do thonë ju. Fare, shgrap, kokër leku. Por, biles njëra nga këto shfaqit u dha dhe në Tiranë, erdi këtu u bë madhe, para se të vinde këtu në mblodhi drejtori në zyrë, në tha shikoni, tha na duhe numrat e logarive bankare të se cilin nga ju, sepse do t'ju kalojmë nga në 100.000 lekë. 100.000 lekë vjetrarë, po që për mua ishin shumë, se unë aty unë djeva i motivuar, unë djeva, si kur po më vlerësoj puna, që më në fund unë po merja lekë nga puna që po bëja. Ndërko që unë imaginoja me time si do t'i prishja ato 100.000 lekë, dëgjoj drejtorin që thotë, shikoni dhe ato lekët që do merni, do t'i silni prapë mrapa, thamë basit e të rishni, se ka ndonjë një gabim, nuk jam për ju, jam për fondin e teatrit. Oke, u mërzita, shumë u mërzita, po s'kisha që atë bëja, vendosa ta për ty, sepse leta shifja si investim për karierën time. Që që erdha në Tiran, vajta Kongurova te Portokallia, direkt. Bëra një personaj, një rol, më panë, më thanë, ti zbënë. Po,
Zgëja unë, po rolin bënde se djelen e pash televizor, Allah, kupton? Më ratë damla janë ko kur pash rolin tim televizor. E për ty pa dhe këtë thash do vetet e konkurenca të Alpazari do të vanë kopë. Dhe Gonja. Gonja më priti mirë me dhe në drejtën, s'ka ma zinjë, më bëri direkt pjesë të mbledhjes, ishte duke për një mbledhje, u futa aty dhe pondiesha i vlerësuar që isha pjesë mbledhjes, ndërkohë që dëgjoj këtë që filloj për shante ata nga ropët. What the fuck? Ju jeni fëllisira, ju dhe u kam bërë unë, e andej e këdej. Ika, ika se nuk më qeshet kur më shajnë nga ropët. Të gjithë të tjerët po qeshnin. E vërdet? Nejse, vendosa të bëja një tjetër provë dhe vajta tek babai i skenës në 2XL. Po, u futa në audicion, po prisja radhën se ishin shumë, ishte gjitha ta njerës. Ndërkohë në skenë ishte një djalë mosha ime që po bënde një rol shumë të bukur, po dhiheshin të gjithë duke qeshur, dhe baba i skenës vetë po qeshte, e kuptoni tani? Ai djalë i mori zëmër, filloj, po i bënde akoma më mirë. Në një moment në fund i thot baba i mbarove, mbarova i tha, e mba mënd nga yre, e mba i mëndi tha i vaf, e po ande i dili tha se zbën. Tani kur zbënde ai, edhe unë thash zbëj, kështu si u bëm do punë, kështu që dola dhe unë nuk konkurova. Nejse, kjo ishte sepse dhe shumë nga ju nga thonë, ore pse nuk bëni nëjë bashkëpunim, me nëjë televizion, me nëjë ja pra pse nuk bëjmë. Kemi quar shumë projekte në televizion, i kanë pëlqyer, i kanë dashur, i kanë kërkuar t'i transmitojnë, po lek për ne, s'ka, nuk ka lek ella, se kuptoj, na kanë ofruar dhe me dhe në klering, gjëra tjera, plaka, hidrosanitare, por e na jep një emision t'i ushtrojmë studion me parket, në thamë. Jo, prandaj ne kemi zgjedhur ta bëjmë kështu bashkë me ju, sepse ju na vlerësoni dhe ju falenderojmë shumë. Kaq. Faleminderit. Erën e fundit unë fola për banalitetin, sot do flas për një gjë më të rëndë akoma, për përputhen. E meriton, ka 500.000 views-a për 24 orëre. E kuptoni që bëhet? E komentojnë njerëzit, njerëzit jetojnë me përputhen. Pas komentet ishte një zonjë, Ajria Aliu, komentonte, thoshte, Alvisa është e fliqur, Bushi e dashuron, Varja Qunit, jep të mënd. Kishte pasaj nga ata të tjerë që e kishin kapur filmin, dhe komentonin i thoshin si në Gjipi, në Gjipi i thoshte, Turp t'ju viq na gjeni, këto janë me skenare që të tëra. Gjeni popullin. Turp t'ju vi. Tashti, nëse këta njerës, 500.000 njerës që shojnë përputhen, do kishin parë si kur një orë, ore vetëm një orë të kishin parë parlamentin, dhe ta kuptoni që parlamenti dhe përputhen janë njësoj, janë dyja me skenare. Po, gjithës i mbasi pash komentet, thashtë, shoj njërë video në shoj që bëhet, e apa pash te minute 3 thasht të edhe televizorin nga balkoni. Doli Arjan Konomi që i jep të mënd argendit se si të nga cmon të infemër. Po ndorën e kujtë ka ngellur, o buri, dhe u të në mësoj për femrat. Nejse, është njësoj si të të mësoj ujku cerikut anglisht. You are everybody, everywhere. Na pëlqen, ne vdesim, na pëlqen shumë dramat, na pëlqen intrigat, na pëlqen këto situatat ku bjet fikt njerëzve live. Vdesim për këto, vete kemi fajn. Njerëzit për mendimin tim futen në përputhen vetëm për ato këtë, për të rritur këtë e tyre. Kur futen kanë 100 follow, mbas një muaj vend 300.000. Vend 300.000 dhe këto kë i përdorin. Disa i përdorin për të bërë reklame parfumesh, çarapesh, disa të tjerë i përdorin për të rritur çmimin niqes. Se nuk është njësoj, kur ke 100 follow, niqesh me çunat e laqes. Kur ke 10.000, niqesh me çunat e laqes, që kanë x6. Kur ke 100.000, niqesh me ministra, tash i ke dalë televizor, drejta i ke investuar. Po që fajnë e kemi vetë, se vetë na u thaftë dora, vetë i apim follow, vetë i bëjmë like dhe ata vena 400.000. Vena 400.000 dhe tani ne detyrojemi, t'i dëgjojmë, t'u dëgjojmë pordhët, mirë t'u dëgjojmë pordhët, po t'u dëgjojmë dhe këngët. Se ato dëgjojmë.
i dëgjojmë këngët, i dëgjojmë në premisione, që ftohen, intervistohen, japin opinione. E kuptoni çfarë bëjmë ne me dorën tonë, o miq? Vetëm në Shqipëri, vetëm në Shqipëri ndodh një gjë e tillë, se për shembull ku s'ka punë në fakt, jo vetëm në Shqipëri, vetëm në vendet e varfra, aty ku njerëzit s'ka punë, aty ka përputhen, aty ka Big Brother, aty ka lloj-lloj gjërash. Për shembull, se ka Big Brother edhe në Greqi, ora. Nuk e di si i thonë në Greqi Big Brotherit. Megalos Adelfos, ka në Greqi, dhe pash në YouTube rastësisht kishte 8000 views për 24 orë. Ky joni për 24 orë ka 800000 views. E kuptoni sa të interesuar jemi ne për Karliqe? Është 800000 është njësoj pjesëmarrja si në votime. E njëjtë. Po edhe unë i shof. Unë i shof për qefin tim për të parë, për të kuptuar deri ku arrin Karliku i njerëzve. Pas atë skenën e Fifit për shembull që doli na Big Brotheri, po qysh e kishin bërë si vaki? Po pse qanin tërë se marrë vesh? Fifi veshur me Xeza, Monika me syze Xeza, Ariolës i dridhe i zëri, Iliri qante italisht. Sabiani me të madhe, po mirë këta, po ata dy që i kritikojnë, që u japin mend, çfarë u thonë aty? Opinionista, u thonë soce, më përpara u thoshin dallaveraxhi, thashe të me gjinë që meren me lafe. Sot të thonë opinionista, u japin dhe rogë. Po, ajo që më shqetson mua që vras mëndjen është me këtë hajdarin, opinionistin e tyre. Ku e qenë kohën gjanë mëlla? Ku e qenë kohën të bëj dhe pa mirësi, të japë dhe opinionet, të shodhe Big Brother 24 orë, të bëj e shpia? Si, me sa e ka ditën, me 72 orë, ja që i fësha jetën? Ne kemi mision, kemi e borim 10 veta me zi e mbyllëm sot para ditë. Falinderit.